19 fshatra të Kosovës kanë aplikuar zyrtarisht që të bëhen komuna. Dokumentet e aplikimit të tyre tashmë kanë arritur në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal. Por që një fshat të bëhet komun, duhet të plotësohen paraprakisht disa kushte. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi, në një intervistë për gazetin Insideri, tha se 19 fshatra e kanë vetë vlerësuar që duhet të jenë komuna. Për faktin që komuna është dhe kontakti i parë i qytetarit me autoritetet lokale, me shtetin, me shërbimet, edhe sigurisht është në kuadrët e kësaj. Fatmirësisht mund të them që në kohën kur ne po flasim dhe në kohën kur ne jemi në qeveri, nuk ka asnjë kërkesë për nga fshatrat e ndryshme të komunave të Kosovës që të bëjnë kërkesë në Ministrinë e Administrimit Pushtetit Lokal për formimin e komunës të caktuar. Unë kam pranuar një raport nga Departamenti i Poshtë edhe nga këto statistika kuptojmë që janë 19 kërkesa dhe të 19 fshatra gjithandaj Kosovës që nga viti 2006 e para dhe në vitin 2014 e fundit kanë bërë kërkesën që të jenë komunë në vete. Qëka komunitë me e kuptu nga ky raport, nuk është që kanë ndë një analizë të detajume mbi qëndrueshmërinë, mbi nevojën, mbi ofrimin e shërbimeve, mbi një ide të funksionimit më të mirë të lokaliteteve të caktume, mirë po jenë kërkesat cilat qytetarë të ndryshëm nga lokalitetet të ndryshëm në komunët e Republikës Kosovës, bëjnë kërkesat që të jenë komunë në vete. Pavarësisht aplikimit, si pas Ministrit Krasniqi, ato ende nuk plotësojnë kriteret për të bërë komuna në vete. Dhe tëtë, kemi këtu dy situata. Është situata parë kur një fshatë në kuadër të një komunës pretendon të bëhet komunë, është një procedurë tjetër, dhe në kur disa qytete mund të akordojnë edhe për ndarjen e një pjesë së fshatrave të territorit në profil administrativ për formimin e një komune. Kjo është rregulluar edhe me ligjin për kufit administrativ të komunave, edhe parashikohet që në 10 në mënyrat e ndryshimit të kufive administrativ të komunave, dhe konkretisht ndryshimi kufive administrativ të komunave bëhet me bashkimin e një apo më shumë komunave në një komunë ekzistuese, bashkimi dy apo më shumë komunave për formimin një komune të re, me ndarjen një pjesë të një komune apo komunave për të bashkuar një komune tjetër, me ndarjen një pjesë të një komune apo komunave për formimin një komune të re. Gjithashtu në 19 i pot një të ligjë për caktën për mbajtjen e propozimeve dhe dokumenteve mbështetëse për ndryshimin e kufive administrativ, të cilët duhet të përfshihen së paku hartën e territorit apo territoreve kufit administrativ të cilët propozohen të ndryshohen, duke specifikuar kufit administrativ e rinje të propozuar, arsyetimin për nevojën e ndryshimit të tilla dhe lehtësimin ose vështirësimin e çësjes në të qytetarëve në shërbime të ofruar nga komuna, analiza efektive të ndryshimit në aspektet e qëndrueshme ekonomik të komunës, arsyetime të ndryshme që janë në pajtueshmëri me parimet e subsidiaritetit dhe ndikojnë pozitivisht në ushtrimin e kompetencave të komunave, edhe materialet shpjeguese për formimin e likuidimit të borxheve apo kredive të kontraktuara nga komunë, se cila komunë më herë. Kështu që këto me ligjin në fjalë specifikohen të dy situatat kur nga një territori një komunës një pjesë e saj shprej interesin të bëhet komunë në vete, ose kur disa komunat të tjera dëshirojnë të bashkohen, ose të ndajnë një pjesë të territorit administrativ, të kufive administrativ për formimin e një komunë të re. Sa so, ka nevojë Kosova mos komunat të reja, apo mendojnë që është mjaftueshme me këto çika? Nga kjo harta këtu anash meje mund të shohim 38 komunat e Republikës Kosovës, edhe komunat e krijuar si proces i shpallës e pavarësisë së Kosovës dhe procesit të decentralizimit. Unë si ministër dërsej që këto komuna jenë të mjaftueshme në organizimin e mirëfillt për ofrimin e shërbimeve për qytetarët. Të gjitha këto fshatra që kanë aplikuar të bëhen komunë vete, si pas Ministrit Krasniqi, duhet të rishikojnë edhe njëherë kriteret. Në besoj që ata duhet të komunikojnë shumë me autoritetet lokale, që të ofrohen sa më shumë mundësi që të kenë shërbimet adekuate sa më afër tyre, për shkak se mund të akutoj një komunë në Republikën e Kosovës mund të ketë teritorin më të madhë dhe disa
qytetar ose fshatra mund të jenë më larg nga qendra dhe të koordinohen me komunën e tyre që t'i ofrojnë shërbimet ose disa nga shërbimet që ata duhet t'i pranojnë sa më afër tyre dhe kështu kemë të përmbushur nevojën për ofrime shërbime efikase dhe të afërt. Zhegra, Orllani, Runiku, Zumi, Rugova, Hogoshti, Reçani, Gora, Rogoqica, Krusha e Madhe, Vitomirica, Komorani, Ponosheci, Kërpimehi, Janjeva, Pozhorani, Dzërdza, Magura dhe Kijeva, janë fshatrat që po kërkojnë të bëhen komunë vete.